Mirëmëngjes Gjeza. Mirëse erdhe. Mirëse gjeta. Sot ke lajme të mira. Po shpresojmë që ka lajme të mira sot. Te shohim. Dielli ka fillu me dal, kështu që kemi me pas lajme të mira. Hajde. Atëherë po vazhdoj me parashikimin e motit. Dita e sot me në vendin ton do t'jetë kryesisht me intervale me diell dhe me vranësira. Ndërsa gjatë mëngjesit do t'kemi ngrica të dopta, ku temperaturën minimale do e mbaj Prishtina me 3 gradë Celsius. Ndërsa gjatë ditës temperatura do t'fillojnë të rriten, ku temperatura maksimale do t'jetë në Prizren me 17 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Kosovë do t'jetë kryesisht me intervale me diell. Temperaturën minimale do e mbaj Prishtina me 4 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do t'jetë në Prizren me 18 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Shqipëri do t'jetë kryesisht me mot të kthjellët dhe mot me diell. Temperaturën minimale do e mbaj Korça me 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do t'jetë në Berat me 21 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Shqipëri do t'jetë kryesisht me mot me diell. Temperaturën minimale do e mbaj Korça përsëri me 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do t'jetë në Berat me 22 gradë Celsius. Tani do të vazhdojmë pak tek Maqedonia e Veriut, ku do të kemi mot kryesisht me vranësira të herpasershme. Temperaturën minimale do e mbaj Kumanova me 3 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Shkup me 21 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Maqedoninë e Veriut do të jetë kryesisht me kushte të njëjta atmosferike. Temperaturën minimale do e mbaj Kumanova me 4 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Shkup me 21 gradë Celsius. Tani do të vazhdojmë pak te kontinenti i Evropës, ku me temperaturat ulta dhe rreshje të shiut ishte kështu kontinenti i Evropës. Temperaturën minimale do e mbaj Oslo me 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Podgoricë me 22 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Evropë do të jetë kryesisht me kushte të njëjta atmosferike, ku do të kemi rreshje të shiut, ndërsa pjesa tjetër do të jetë kryesisht me temperaturë të qëndrueshëm. Temperaturën minimale do e ketë Oslo me 1 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do të jetë në Podgoricë me 22 gradë Celsius. Altina, ka që kishim për parashikimin e motit në Kosovë, rajon dhe më gjerë? Faleminderit shumë, Gjeza, për shfrytëzoj rastin me qenë se për mene shumë qytete, kemi shqiptarë gjithandej rruzullit toksor që jetojnë, edhe nuk i dihet, shpesh